Komisioni Evropian i ka propozuar Këshillit të Bashkimit Evropian dhe Parlamentit Evropian heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës duke e transferuar Kosovën në listën e vendeve pa viza për qëndrim afatshkurtër në zonën Schengen. Deri në një vendim të tyre, Kosova do ta ketë ratifikuar marrëveshjen për kufirin me Malin e Zi dhe ta ketë forcuar regjistrin e të dhënave në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Propozimi është bërë së bashku me vlerësimin pozitiv të komisionit që konfirmon se Kosova ka përmbushur kriteret e udhërrëfyesit për liberalizimin e vizave. Sot ne po vazhdojmë përkushtimin ton për propozim të udhëtimit pa viza në BE për qytetarët e Kosovës me pasaporta biometrike, duke lehtësuar kontaktet mes njerëzve dhe duke forcuar lidhjet biznesore, sociale e kulturore ndërmjet BE-s dhe Kosovës. Në momentit kur po bëhej i ditur ky lajm i shumë pritur për qytetarët e Kosovës, kryeministri i vendit Isa Mustafa së bashku me ministrin e Integrimit Evropian Bekim Çollaku pritën ta kem shefin e zyrës së BE-s në Kosovë Samuel Zhbogar. Pas këtij takimi ata kanë shprehur përkushtimin në hapat e më të tutjeshëm deri në finalizimin e këtij procesi. Institucionet e Bashkimit Evropian përkundër ashpërsimit të kritereve vendosen sipas merites për Kosovën sot. Deri në mbyllje të këtij procesi ka mbetur edhe shumë pak kohë, ne kërkojmë durim dhe mirëkuptim nga qytetarët ashtu siç kanë treguar deri më sot. Përfaqësuesi i BE-s në Kosovë Samuel Zhbogar ka shprehur besimin se rekomandimi do të konkretizohet shumë shpejt. Kam qenë në Kosovë për një kohë të gjatë që të ndaj këtë gëzim së bashku dhe se izolimi të Kosovës po i vjen fundi. Zbatimi i vazhdueshëm nga ana e Kosovës i të gjitha kritereve të përcaktuara nga katër bloqet e udhërrëfyesit për vizat, riintegrimi dhe riadhësimi do të monitorohen përmes mekanizmit monitorues të pasliberalizimit të vizave, procesi stabilizim asociimit dhe nëse paraqitet nevoja përmes mekanizmave përcjellës ad hoc. Në momentin që propozimi miratohet nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli, qytetarët e Kosovës me pasaporta biometrike nuk do të kenë nevojë për vizë, kur udhtojnë për qëndrime të shkurtra deri në 90 ditë në vendet anëtare të BE-s, me përjashtim të Irlandës dhe Mbretërisë së Bashkuar, dhe në 4 vendet jo anëtare të BE-s, të përfshira në Schengen, si Islanda, Liechtenstein, Norvegjia dhe Zvicra. Përjashtimi i vizave parashet vetëm udhtim të shkurtër deri në 90 ditë për çfarëdo periudhe 180 ditore, për qëllime biznesi, turistike ose familjare. Qytetarët e BE-s tashmë mund të udhtojnë pa viza për në Kosovë. Kushte tjera për hyrje në zonën Schengen do të vazhdojnë të aplikohen, duke përfshirë nevojën për të dëshmuar mjetet të mjaftueshme financiare dhe arsye në udhëtimit. Përjashtimi i vizave nuk ofron të drejtën për punë në BE. Komisioni Evropian lansoi dialogun për liberalizim të vizave me Kosovën më 19 janar 2012.